si pjesë e një rrjeti të ngritur në disa vende të Ballkanit me mbështetjen e Bashkimit Evropian, qendra ditore për shëndetin mendor në Shkodër synon mbështetjen dhe trajtimin e personave që vuajnë nga shëndeti mendor si pasojë e problemeve të shkaktuara nga pandemia. Menaxheri i projektit për Shqipërinë Stefan Paloka thotë se është e nevojshme të ndërgjegjësohet edhe publiku për problematikat e këtyre personave dhe familjeve të tyre. Duke qenë se erdhja e pandemia nuk kishte kohë më të mirë, nuk kishte koincidencë më fatlume se sa në këto momente kaq të vështira, të kishim mundësi edhe të lehtësonim sado pak përmes ngritjes kësaj qendre për të dhënë mundësinë të marrin shërbime është nevojshme për ta, domethënë mungesa të cilave u sjell aq shumë ndralla dhe aq shumë probleme. Mjeku neuropsikiatër Gjon Preqi thotë se megjithëse javët e fundit është vërejtur një rënje e ndjeshme e numrit të personave të infektuar me COVID-19, ende vazhdon të jetë i lartë numri atyre që kërkojnë këshillim apo trajtim për shkak të problemeve të shëndetit mendor si pasojë e pandemisë. Kjo pandemi ka sjell pasoja jashtëzakonisht rëndë për një kontingjent të madh dhe gjithnjë në rritje të njerëzve, ku depresioni, ankthi dhe agravimi i smundjeve kronike të shëndetit mendor ka qenë jashtëzakonisht i shtuar. Vetëm nga janari deri tani janë disa mijëra që kanë kërkuar shërbim. Periudha gjatë e izolimit dhe masat kufizuese për mos përhapjen e COVID-19-s kanë sjellë efekte afatgjata në aspektin mendor, fizik dhe emocional të një pjese të shoqërisë. Në aspektin social, më thënë, e ka ridimensionuar dhe ka rikonceptuar ndoshta rëndësinë e marrëdhënieve sociale. Ndërsa në aspektin emocional po ashtu është se kemi nevojë për mbështetjen, mbështetjen emocionale që ne i japim njëri tjetrit. Si psikolog Andoja, ashtu dhe mjeku neuropsikiatër Preqi, thonë se në këtë situatë pazakon të pandemisë dhe shumë të panjohurave që po e shoqërojnë atë, është e shëndetshme të kërkohet ndihmë nga specialistët. Këshilla jonë është të kërkojnë shërbim sepse është një problem i cili ka zgjidhje, kushtis këshillimi me psikologun, me mjekun kur ka nevojë, ndihmë për gjitha nevojat që ka në avokacinë lidhë me punën që kanë humbë. Duke e pranuar se çfarë po përjetojmë, atëherë vetëm të mënyrë mund të gjejmë mënyra apo zgjidhje afatgjata të problemeve që po kalojmë të gjithë. Pavarësisht paksimit të ndjeshëm të rasteve me COVID-19, psikologët paralajmërojnë se do të jetë gjatë përballja me pasojat që ka shkaktuar pandemia. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.